Drejtoria Arsimore Rajonale e Tiranës ka bërë analizën vjetore për vitin 2016, ku ka prezantuar shkollat me renditjen më të mirë si pas kartës së performancës. Ministri i Arsimit dhe Sportit Lindita Nikola shprehur gjatë takimit se ky është viti i cili ka dhënë më tepër frytet e reformave në arsim. Drejtoria Arsimore Rajonale e Tiranës ka bërë analizën vjetore për 2016-ën, ku ka prezantuar shkollat me renditjen më të mirë si pas kartës së performancës. E ndërsa si pas Ministres Arsimit dhe Sportit Lindita Nikola, u shprej gjatë takimit se ky është viti ku janë marrë më tepër frytet e reformave në arsim. Karta e performancës ka sjellë si shkollat më të vlerësuara, Jeronim Derantën, Emin Durankun, Edit Durhamin, Sami Frashrin, Ismail Qemalin, Qemal Stafën e tjerë në tregues posaçëm. Kjo është edhe njërë dëshmi tjetër e progresit bërë. Jam shumë embresuar pozitivisht që karta e performancës është kthyer në një sistem profesional, standard, treguesisht matshëm e përsëris dhe njërë për të matur punën e shkollave, për nga ana tjetër për të bërë shkollat edhe më kompetitive me njëri tjetërin. Drejtoria Arsimore Rajonale e Tiranës në analizën e punës së saj një vjeçare rikonfirmoi edhe njërë se Tirana është qyteti që ka numrin më të madhë të institucioneve arsimore. 256 të tilla, rrjedhimisht dhe numrin më të madh të nxënësve në institucionet publike dhe private, me 89.949 nxënës. Në fjalën e saj, Ministri i Arsimit dhe Sportit Lindita Nikola publikoi edhe renditjen e shkollave të dala nga karta e performancës. Drejtoresha e Drejtorisë Arsimore Rajonale, Ariola Byzyka, vuri theksin tek reformimi i kurrikulës së gjimnazit si dhe arsimit parashkollor. Fillohet që nga trajnimi i burimeve njerëzore. Dhe në Tiranë 850 mësues dhe drejtues u trajnuan për arsimin fillor, duke qenë se ky ishte hapi i parë i zbatimit të kurrikulës, e më pas 1150 mësues dhe drejtues u trajtuan për vitin shkollor 2016-2017, të cilët u pasuan edhe me mësues të tjerë që ishin pjesë e armatës së sistemit të gjimnazit. Për gjatë këti viti, prioriteti DAR Tiran ka qënë organizimi orëve të hapura në shërbim të nëzënsit, mësuesit për edhe prindrit. Sot do Tiran janë 17 shkollat cilat funksionojnë si qendra komunitare.